dhe do ashur. Shëndetje, Adelina. Të falendroj shumë që je bashkë me neve në studio, është knaci të kemë këto. Falenderit për ftesën. Eja të lutem. Neve kur na vinë mysafirët nga vendet e tjera, krejt në fillim na intereson të dim se si është vendi nga na vinë, si është Maqedonia gjithë jure ditëve. Mirë, është shumë mirë, sot ishte koha shumë e mirë, koha me dilë, edhe shumë mirë kalova edhe rrugës. Por sot i shpeshta janë udhimet që i bënë në për vendet ndryshme? Kam dëshirë të thëj, kam dëshirë gjdo një mujë ose dy dalë prej shtetit pak, të shofë ndo një vend tjetër, i du shumë udhimet. Mirë po edhe Kosovën e kemi shumë afër Prishtinën, kështu që jam shpesh këtu. Kjo më interesoj me ditë, sa shpesh vjen në Kosovë, sa shpesh e viziton Prishtinën dhe cilat janë arsyet më të shpeshta që të cilin në Prishtinë? Kam shumë familje këtu, mirë po shpesh vje dhe për punë, kam edhe bashkëpunime ndo njëherë, fotosesione, kështu që gati se gjdo mu jam këtu. Që sa ko janë lidhë të bashkëpunimet edhe me Kosovën, duke qenë se në Maqedoni je një prej influencereve matë kërkume, thashë edhe krejt në fillim të emisionit. Po, në Maqedoni më njofin shumë të tepër, ndoshta Kosova jo aqë, se 2-3 vitet e fundit kam fillu të bashkëpunoj me disa brende këtu. Sepse u vënove në zgjerimin e tregut edhe në Prishtinë? Pse vetëm këto vitet e fundit? Sepse punoj shumë profesione dhe puna, i kam shumë pun të ndërlidhura. Jam profesore i shkollën e mesme të muzikës, mirë po paralisht punoj si make-up artiste. Kjo pune e modelizmit dhe me marketingu digital ka fillu 3-4 vitet e fundit, kështu që ka qenë totalisht pa plan, edhe shumë gjana ka ndodhë shumë spontanisht. Por qysh është me e qenë ka që multitasking, me i bo disa profesione brenda një kohë? Nuk është... Sepse paralelisht në fakt ju shtërën gjitha këto profesione? Po, nuk mundem të në që është letë, mirë po kur ke dëshirë për ndo një punë, ose kur e donë punën që e punon, gjindet ko për gjithë shka. Është pak normal, është momenti se unë jam edhe nanë, kam një djallë, ajo është pak ndoshta ma vështirë. Mirë po i balansoj disi punte dhe nuk e kam shumë problem. Por do të qëndrojmë edhe për pak tek fotografia. Kur filloj si pasion për ty fotografia dhe aktivizimi ka që malë në social media përgjithsesht? Fotografin e kam pas dëshirë gjithë dëherë, që ishë prej moshës 4-15 vjeqare. Mirë po asë njëherë se komendu se do të merem ose do të punoj si modele. Janë ndërlidh punë të ashtu që kam fillu të punoj me grim. Edhe normal gjithë herë të regulohem duke mbukur, kam pas shumë oferta prej brendeve të ndryshme për reklama. Edhe janë ndërlidh punë të njëna me tjetërën. Edhe kam fillu, ndo normal edhe puna e pandemis pa kje soli, që kisha kohë shumë ma tepër, kisha kohë më të lirë, edhe ju përkushtova ma tepër fotografisë. Në fakt, të qeni të modele, sigurisht kërkon edhe guxim. Ku e gjetë guximin duke qenë se ke punu për një kohë gjatë me nxënësit në shkollë? Po, si karakter jam mjaft e guximshme, sepse besoj që njëri u punën që donë edhe e plotëson, asë njëherë nuk dush me lanë mbrapa, për shkak të x arsyjeve, për shkak të qka po mendojnë apo qka po thoi njerëzit, ajo absolutisht, unë jam tip që kur më pëlqen diçka edhe kur du të abëj, jam shumë e guximshme edhe shumë e vendosme. Mund të them jem prej një prej profesoreshave më hatë që i kom takuar, në arë shpesh të kompliment. Falenderit. Falenderit për komplimentin. Po mirë, unë nuk jam një, të them një profesoreshe zakonshme, apo të them, ndoshta nuk përputhem vizuelisht në profilin e profesoreshave. Mirë po është interesant se në punë jam totalisht ndryshe. Dhe më thonë jam krejt tjetër kaltrin. Ndryshe vishe, ndryshe normal. Jo që stilem ndryshe, po me nxënës është raporti pak ma ndryshe. Sigurisht. Pa tjetër duhet të kesh... Sa është e vështirë me e bo këtë ndarje? Nuk është e vështirë shumë, se unë kam edhe përvoj pune shumë. Punoj që 15 vite si profesoreshe dhe shumë e kam letë. Ndoshta pse edhe punoj me fëmi që meren me muzikë, janë artista edhe janë një loj i fëmive shumë të sjellshëm, talentum, ndoshta edhe kam fatin që kam
një vend pune të atil, kështu që as pak nuk është problem. E të më irë që gjithmonë ka pëlqyme që jene guzemshe dhe në fakt nuk është që je marrë me fjallë ose komentet të ndryshme të cilat ndodhin rëndëm, jo vetëm Kosovën, Maqedonien, Shqipëri, për në të gjithë botën. Qysh, ndoshta je distancu prej krejt komenteve që ke mujtë me i marrë kras dy profesioneve si që është modelimi, modelingu edhe po ashtu të qenit profesoresh. Ka pas normal edhe momente kur kam pas edhe paragjykime dhe muhabete për njerëzve, mirë po nuk është let, normal që nuk është let, krejt kemi dëshirë në të gjojmë vetëm fjallët mira për ne, po zakonisht ato komente vim për njerëzve që nuk njofin, edhe kure njefti mirë vetë vetën, edhe kure din se kush jetë, qka je dhe qka të plëson të njetë edhe sa jetë je lumëtur, atëherë ato komente mësohësh edhe vetëm i indigjon, po nuk i merë nga të zemrës, sepse ajo është një gjarë normale, sidomos kur merresh me një punë publike, edhe sa ma shumë njerëzit njohin, normal se ma te përflasin, ma te përbisedojnë për ty, edhe dush ta kuptosh se është diçka shumë normale, edhe nuk, tash për tash më nuk, shumë rallë diçka mundet të mprek. Kur ke fillu këto fotografit, nëse mund t'i quajmë më hëtë, ke hezitu sa dhe pak në fillem? Apo gjithmonë ke qenë pro se cilit fotosesion që është ofru? Normal, gjithëherë kur kam, ma për para po, ndoshta jam mendu, kam qenë dilemat, postoj, a mos postoj fotografit atila. Mirë po, duke e ditë sot se rjetët sociale edhe normal marketingu edhe gjithë shka shkon, gjithë shka shqitet ma tepër nëse ka fotografi ma provokative edhe ku duk është ma bukur. Dhe me vetë faktin e asaj, një periud normal për me rritë pak edhe numrin e followers në Instagram, ndoshta pak edhe me qëllimi kam mbo ato fotografi, se fakt është se ato mas shumë t'i vëmendje të rheqin. Ju jeni një martuar po ashtu dhe duke sigur keni përkraje të madhe nga familja, saj përket krejt punve të cilat e bënë. Përkrahja është shumë e më rëndësishme, normal nëse nuk ke përkrahje prej të afërmive, është shumë problem, por prapë po them, kur beson vetë vetën edhe kur e din se për çka po synon në atë punë që e bën, dush totalisht të eliminosh ato ndikimet e jashtme. Mirë po tash normal, familja është numër një edhe unë kam fatin që çdo herë kam pas përkrahje prej familjes. Në ndërkohë, ju vini nga një familje muzikantësh. Kjo është edhe arsyeja ndoshta kryesore që keni zgjedhë profesion parsor të jeni profesoreshe muzikës. Keni menduar ndonjëherë me u marrë tamam me muzikë, me bu këngë, me bu videoklipe, me realizu projekte të ndryshme? Kam provu edhe kam pas inqizu 2-3 këngë në moshën 16 vjeçare. Kam pas bile edhe një videoklip. Mirë po në atë kohë nuk ka pas YouTube edhe nuk mundet gjindet e videoklip, nuk gjindet në YouTube. Kam pas edhe pretendimet merem edhe me këndim, po nuk e di, kam pas është shumë e vështirë edhe në atë mosh, ndoshta edhe shumë herët kam provu, është shumë vështirë dhe përtosh në atë industri, edhe pak sa jam dëshpru ndoshta atë them në atë fillim, se normal gjithëherë, synon për ma tepër edhe me ndonë se me njëherë do të arrish sukses dhe kam lanat ide. Nuk ja dhatë një shansë të dytë muzikës? Po, nuk është kur vonë. Unë janë gjithë herë e hapun për... Apo nuk di djetë edhe në atë aspekt? Nuk i djetë, endi nuk i djetë. Në ndërko, sigurisht përshkojmë drejtë sezonit të verës dhe duke qenë se shkollat shkojnë në pushime, që ka po planifikoni në vazhdem? Cilat janë ndoshta projektet ma faqë shkurtra të cilat je duke u marrë, me cilat je duke u angazhu? Po, verën unë zakonisht e shfrytëzoj që të merem e ndo një punë jashtë shkollës, normal se jam ma e lira të 2-3 mujë, dhe jam të mendu me fillu një projekt të rritë, që ka ndoshta lidhje me televizion, po njëherë nuk do të zbuloj së shumë herët. Do thot me ndoheni të futeni edhe në botën e televizionit, në botën e prezentimit, moderimit, apo emisioneve? Po, po. Diçka detajesht? Jo, jo, nuk kam ende. Po fokusoheni tek tregu në Maqedonia, apo Maqedoni, e synoni edhe tregun? Jeni duke e konsideru tregun në Maqedonia? Jo, momentalisht vetëm në Maqedonia jam fokusu. Ishte kënaqësi Kaltrin me të pas në studio, më puturoj shumë suksese, po shpresoj që edhe audienca kosovare ka me të prit njëjtë sikur në Maqedoni, sa i përket krejt angazhimeve që i ke në...
si influencere. Faleminderit Adelina për ftesën, ishte kënaqësi të jem mysafirja jote. Gjithashtu faleminderit shumë. Tash po shkojmë tek storia e radhës të cilën e ka përgatitur Rezia dhe e cila flet për një zonjë e cila është 74 vjeçë dhe është qytetare e qytetit të Ferizajt, e cila qysh nga vdekja e burrit dhe djalit jeton vetëm me mbesën e saj, për cilën ka qenë dashur të bëhet nën dhe baba.